Ndërkaq në këtë momente ne do të kalojmë tek një tjetër material, do të flasim për një temë të ndihshme dhe rëndësishme, është transplanti i palces kurrizore. Çfarë është transplanti i palces kurrizore? Pse një pacient mund të nevojitet të bëjë transplant të kockës, si dhe kush mund të jetë dhuruesi i saj, cilat janë përparësitë dhe rreziqet e një transplanti të tillë, do të mësoni përmes një interviste që ka realizuar kolegu Abbas Krasniqi me një mjek Siret Rati, përgjegjës të repartit të 12 në spitalin Acibadem Internacional në Stamboll. Çfarë është transplanti i palcës kockore? Normally, we all have blood cells circulating in our blood. These are three types. Normalisht, të gjithë ne kemi qeliza të gjakut të cilat qarkullojnë në gjakun tonë. Kemi 3 lloje: qelizat e kuqe të gjakut, të cilat bëjnë bartjen e oksigjenit në trup dhe kur një pacient ka mungesë të tyre, themi se është anemik. Pastaj kemi llojin tjetër, rruazat e bardha, të cilat luftojnë infeksionet. Në llojin e tretë të qelizave të gjakut hyjnë pllakëzat e gjakut apo trombocitet, të cilat ndihmojnë në ndaljen e gjakderdhjes. Të gjitha këto qeliza prodhohen në palcë të kockave në formë sfungjeri, që gjenden në eshtrat e të gjithëve dhe pasi këto qeliza të jenë prodhuar në palcë, ato shpërndahen në gjak. Kur këto qeliza shpenzohen dhe zvoglohet numri i tyre, palca e kockave prodhon qeliza të reja. Pra, thon ndryshe, palca e kockës është fabrikë e cila prodhon qelizat e gjakut. Pse një pacienti mund t'i nevojitet transplanti i palcës së kockës? Well, there are several reasons, but mund të ketë arsye të ndryshme, por shumica pacientëve ose kanë kancer të nyjeve limfatike ose mieloma të shumfisht, që është një lloj tjetër i kancerit në limf, apo mund të ketë leukemi akute. Leukemia akute mund të jetë mieloide apo mieloblastike, kancere të gjakut. Sigurisht mund të ketë edhe arsye të tjera pse një pacient mund të bëjë një transplant të tillë. Në raste më të rralla mund të jetë anemia aplastike, kur riprodhimi i qelizave ndalon plotësisht, apo çrregullime të gjakut të trashëguara të cilat mund të trajtohen vetëm përmes transplantit nga një person tjetër. Which are only treatable with transplantation from another person. Si mund të sigurohet një dhurues i palcës së kockës? First of all, there are 2 types of bone marrow transplantation. Pikë së pari kemi 2 lloje të transplantimit të palcës, autolog dhe alogjenik. Transplantimi autolog kryesisht realizohet prej qelizave të vetë pacientit. Në rast të çrregullimeve si kanceri limfatik dhe mieloma e shumfisht, preferojmë që pacienti të trajtohet me kimioterapi dhe të merren qelizat nga kockat e vetë pacientit. Pastaj e kemi transplantimin alogjenik që shërben kryesisht për leukemi akute, ku palca e kockës sigurohet nga një dhurues i cili mund të jetë vëllai apo motra e pacientit dhe që i përshtatet plotësisht pacientit. Ju mund të pyesni se çfarë ndodh në rast të mospërputhjes së dhuruesit me pacientin. Atëherë kemi 2 lloje të transplantimit që mund të realizohen. Mundësia e parë është të sigurohet një dhurues i përshtatshëm në regjistrin kombëtar apo ndërkombëtar të transplanteve të palcës së kockës, e cila mund të marrë kohë 4 deri në 5 muaj dhe pastaj të sjellet palca në vendin ku do të bëhet transplantimi. Ky përbën disa avantazh sepse përderisa pacienti është në pritje, sëmundja mund t'i rikthejë, gjë që shpije në transplantimin haploidentikal, që është një lloj transplantimi relativisht i ri, i cili mund të realizohet nga një dhurues pjesërisht i përshtatshëm, siç mund të jetë nëna apo babai i pacientit, motër apo vëlla pjesërisht i përshtatshëm apo edhe fëmiu i pacientit. Me këtë lloj transplanti rreth 90% e pacientëve gjejnë një dhurues. Which can be performed from a half-matched donor, such as the mother or father of the patient, a half-matched brother or a sister, or if it is an adult patient, the child of the patient can be a half-matched donor. So with this type of transplantation, virtually 90% of the patients have a donor. Çfarë ndodh pasi një pacienti të jetë transplantuar palca kockore?
Well, bone marrow transplantation has 3 stages. In the first stage, we give a high-dose chemotherapy. Transplantimi I palcës kockore kalon në për 3 faza. Në fazën e parë, pacienti trajtohet me kimioterapi të dozës së lartë, që largon plotësisht palcën kockore bashkë me sëmundjen, por edhe në rastin kur palca nuk është e sëmurë. Pastaj, qelizat e marra nga dhuruesi apo nga vetë pacienti futen në qafë përmes një gypi, jepet sikurse transfuzion I gjakut. Pra nuk kemi të bëjmë me operim, por me një proces sikurse është transfuzioni I gjakut. Këto qeliza arrin tek palca kockore dhe e regenerojnë një të tillë. Pra janë këto 3 faza. Faza e kimioterapisë, transplantimi I qelizave dhe faza e tretë kur çdo gjë largohet dhe pacientit I duhet dhënë gjak, por gjithashtu edhe pllakza të gjakut në mënyrë që të parandalohet gjakderdhja. Nëse pacienti ka temperaturë, I japim antibiotik. Pra, këto ishin 3 fazat e transplantimit, faza e parë zgjat rreth 1 javë, ajo e transplantimit disa orë, si dhe faza e rekuperimit rreth 2 javë të tjera. Sigurisht, pacienti vazhdon të jetë I shtrirë edhe për ca kohë deri të sigurohet se e ka gjendje në rregull. Periudhë kjo e cila zgjat rreth 1 muaj. Longer to make sure that the salts and the general condition is proper. So this gives a hospital stay of about 1 month duration. Cilat janë përparësitë dhe rreziqet e këtij transplanti? Well, for autologous transplantation, which is performed for the lymphomas and multiple myeloma from the patient's own bone marrow, Sa I përket transplantimit autolog, I cili sigurohet nga vetë pacienti në rast të kancerit limfatik apo mielomës shumëfisht, rreziqet janë shumë të ulta. Gjasat e humbjes së një pacienti janë 5%, pra 95% e pacientëve kthehen në shtëpi me transplant të suksesshëm. Por transplantet alogjenike, të cilat sigurohen nga një dhurues, janë ndryshe. Atëherë infeksionet mund të jenë më të theksuara. Qelizat e marra nga dhuruesi mund të kenë kundër reaksione ndaj vetë pacientit, kundër mëlçisë së tij, lëkurës apo zorëve, gjë që mund të çojë edhe në vdekje. Pra, rreziku I fatalitetit në transplantimin alogjenik është rreth 30%, por prapse 70% e pacientëve arrin të shërohen. In the long term. And if you bear in mind that for high-risk acute leukemias, virtually all of these patients would have died, this is a huge gain. Marr parasysh se palca kockore përbën një proces teknik, cila është përvoja e Acibadem në këtë fushë dhe pse pacientët duhet ta zgjedhin spitalin Acibadem? Acibadem Altunizade Hospital works at a very technical, high level in transplantation. Acibadem kryen transplante me teknikë të nivelit shumë të lartë. Transplantet autologe dhe alogjenike janë shumë të shpeshta. Por çka nëse nuk ka dhurues? Si të sigurohet një I tillë? Mund ta gjeni tek bankat e gjakut në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar. Kjo mund të zgjasë deri në 5 muaj, kohë gjatë së cilës mund të rikthehet sëmundja. Në rast se kjo ndodh para se të sigurohen qelizat nga një dhurues, mund ta humbim pacientin, gjë që ka ndodhur më parë, pikërisht për këtë arsye. The disease may come back. And if the disease comes back before the stem cells come to the patient, then you may lose the patient, and several patients have been lost because of this reason. Here at Acibadem, we specialize in... Këtu në Acibadem jemi të specializuar në transplantin haploidentikal, për pacientët të cilët nuk mund të gjejnë një dhurues që përputhet plotësisht. Të ndryshe, ne e bëjmë transplantimin e qelizave nga dhuruesit që përshtaten pjesërisht. Ne manipulojmë me qelizat e marra nga dhuruesi dhe u heqim atyre qelizat alfa-beta, të cilat mund të sulmojnë pacientin. Në këtë mënyrë, ne hedhim poshtë pamundësinë për të transplantuar nga një dhurues që përputhen pjesërisht me pacientin. Ne gjithashtu përdorim sisteme për të rritur imunitetin e pacientëve të cilëve u kemi kryer transplantimin, gjë që çon në rezultate të njëjta me ato të transplantit për një dhuruesi të huaj. To boost the immune function of the patient who we have transplanted, and this gives results which are exactly the same as a much unrelated donor, obviating the need to look for a donor from national and international banks
and lose 4 or 5 months whilst doing so.